Vendosa me dalë, thash, në qytet, shkoj, thash, në një lokal, ta pi, thash, do një kafe, do një mik vjetër, na i hall, na i dert. Thash, t'ja marrë vllavit kerrin, më shkojnë kom. Veç ku më hypë në Golf 2. Pe shof kerri, po livrit, ty bistik farë. Vum, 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 po livrit. Thmijat ma hallës, sho që të ndytën. Ishin konë të e shty. Ata por dit pe shtyshin, ishin mësue. Po thash, po qështu be shko vendit e parave. Hallave ju koft, po thash rrofshni be ju, rrnoft Amerika, NATO, e kitë malla jeme. Sho gëzova, u avllun gjamët e kerrit. Thash ta lishojnë zemin, s'po bone këshin prish, ai thash ta qeli gjamin. Shka me po në gjam që ka shtraf sigerin. He kum qel derën që ashtu që vozni derën qel. A e ki vrejt, ku je mas në zorë, këshyrë të një kamë të një muzik. Thash ta liqoj zonin radies. Pe shof një kabëll të paqyrja. Piruni aty, mi majtë valtë ma mirë. Po në vllavitem me në mujtë ve i kum qu pare. Jo Golf 2, po Golf 5 me kish ble.